Mirëmëngjes mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Që në momentin e parë dua të het një kuriozitet të komunikimit ton. Ju e keni lënë mbiemrin e familjes, do të thënë në përgjithësi njeheni si Argita Maltese, unë nuk dua ta shtoja të Berisha. Argita Maltese. Dhe Argit, kaq shumë ke dalë ti në këtë periudhë e detyruar nga një lloj mburoje personale mos komunikimi në publik, sa do të duhet të ishte e barabartë me gjithë të dalat e tua në komunikim gjithë jetën. Gati-gati ka qenë një lloj, si thua, nga pikpamja e komunikimit masiv, një lloj detyrimi i vështirë të detyrosh një njerëz të tërhequr që të dalin në ball për kauza të mëdha të vendit, personale, të familjes, kaq shumë se e përballuar ti. Në fakt, është shumë e vërtet që kjo nuk ka qenë plan jo më përpara, por dhe kur ndodhi arrestimi i Abit në fillim, unë bëra intervistën e parë për të sqaruar çështjen me ndoshta atë shpresën naive që një intervistë do të kishte qenë mjaft, dhe pastaj u thash shpesh gazetarëve që nuk do të dalë më për këtë çështje, nuk do të dalë më për një farë kohë për këtë çështje. Kuptohet që është dita dhe rrethanat ato që të mësojnë se çfarë duhet bësh, sa nevojshme është të komunikosh me publikun që është i interesuar sepse është mbështetës i yt, por edhe me publikun që është i interesuar sepse kërkon të di nëse ka një shpresë tek Partia Demokratike, nëse janë vërteta këto akuza që i bashkangjiten, ja ta shohen një familje që është lidhur me Partinë Demokratike në një mënyrë të veçantë dhe jo të zakonshme, e kështu me radhë. Kështu që i gjithë ky angazhim ka qenë një domosdoshmëri, e kam konsideruar si një detyrim timin rreth parë, sepse dhe rrethanat erdhën të tilla që unë mund ta bëja, kryesisht sepse isha në dieni të çështjeve ligjore, por do ta bëja edhe nëse nuk do të ishte një çështje që e njeha specifikisht, nëse do të bindesha dhe jam e bindur që të gjitha ato që bëhen sot bëhen për një luftë politike, të cilës duhet i qëndrojmë. Për të qëndruar kësaj lufte, unë bëj maksimumin tim. Në mënyrë ndoshta jo profesionale, unë nuk jam njëri i sferës mediave, por në mënyrë të vërtetë. Do të thënë, përpiqem që të jem e vërtetë kur komunikoj me publikun. Do kisha dashur shumë të kuptoja tani edhe një proces ndryshimi që e gjen njeriu në kalimin e dekadave. Fjala vjen, unë personalisht ka qenë e njohur, kam patur qëndrime kundërshtuese ndaj pushtetit, pra kam qenë kundër referendumit të Zotit Berisha në 94, kam qenë përgjithsisht aktiv